nga Jesus që më qënte veshmen që më zashe kërës, kënë tu veshë vëm bibshin, no ju në jak në veshë vëmen gjish, që më tu veshë veshë, ju lu veshë, shte në vedios vëmen, no ju në jak në veshë vëmen gjish. Ni dupta kënë ti në veganes lëgobëke, ni bordon, ni bols, no ni pan, no ni med, no ni lëgobëke top nes shabëke, tal panina, o zavëshë jobëke, zawetëca jobëke, rastuizhi kanëveke, gjeshua, No tal yogesh, lau labesh yobega, kanvega kejwa, chablatebe gastiakol, gual shobega, taulu le dios, daklondo beshawa. La isa tiptof beshawa, choto njebe yedish, dijwen ten dios, tabegish de gashzawa, nom yun yak nabeshebe men gish. Le rëj Herodes, bin të abetan du në Jesus, le në gjove mendab, le Jesus o Juan, në tëll Eli, në tëll du profet, u jo shapta, më vangal. Le në uneve, mi abto gjen Juan, që aton shë shënde, mdon në ndu në sianve të ndezhëgë. Le në golgor në mlanjave shmen Jesus, le beshë që mbidish të abetan bin beshë. La Jesus chambive shadabzanan men rash gjezhve tsaida. Në le agor në unime men panja Jesus, që nove shauzën kja co Jesus. La shë që tezhve shauzën zobshë, që mbedi shë shte në vedios ve men, në një njak në shve men gjizh. Hayom ba hashemesh ron. Te blu ta yela dai, pa knu yadam ba boda Jesus u bi washa, da besha. Kudgando be men va yeve besha be ranch, no veges de gasva. U kwan besha, zagad gats besha. No të gau vëshë, le zëndë e dhe vëzëna në pëngjo men. Zabega, të gau vëshë. Le vëshën da pëskaj të pangë të jasë të opë të mbjallë. Le lati të jave menua, në gjopë pa të vëgaj mil shëbëgji. Kudvega, i zobë i tolga jo gaga vëshë. Qëllim të shmen Jesus të abe men kuadua. Ja Jesus që uzen, i zëga i pang, nëzë i top mbjallua, që mu i shëgjibëja, mëza ashe shnon do Dios, që u le ashe betawa, që mëza ashe ndobe shmenësha, mi të si abe shendobe menua. Në të abe menu dhe autoa, pas të plomë zhja abisha.
Ya besmen Jesús, chametele step top rumbius también sobrua. Ya debuir, ya Jesús, goye dis no Dios, rubzanan men, nabce besmen shambisha. Chauna bdis ando beshwa dabsha. Ten dabe menja ton nakna. Josh and Dab Liaga Juan, Shola Liabe men, non Josh and Dab Liaga Eli, notals tu, prophet, Uyopol Tambangal. Vegoja, te gabega, ton nakna. Liago nak Cristo, Shamtu Dios. Nan don donagodish, vegatawa, Lianansam docas yangel quaini. Lebshagosh Zak. Nove uliai, nove mech ten lei, ushe labna, chagatna, chagal vision, ivangalna.